Mirëdita, Këshilli i Ministrave me vendim të sotëm ka vendosur lirimin nga detyra e prefektit të qarkut të Shkodrës të zotit Qesk Mille. Ky vendim është marrë në kuadër të përpjekjeve për një mbështetje më të madhe nga ana e qeverisë për Shkodrën në tërësi dhe sidomos për mbështetjen e masave për tejkalimin e gjendjes së krijuar nga pandemia COVID-19. Nëse kemi shprehur rezerva deri tani për gjendjen në Shkodër, kjo nuk do të thotë që të gjitha vërejtjet janë adresuar vetëm bashkisë atje. Në mënyrën se si kanë funksionuar apo nuk kanë funksionuar gjërat në Shkodër, kanë ndikim në tyre edhe drejtues të caktuar të degve territoriale në qark, si edhe vetë prefekti i qarkut, si përfaqësuesi më i lartë i qeverisë atje. Për fat keq, gjatë kësaj periudhe të pandemisë është vërejtur një inerci burokratike e papranueshme, një hezitim për të marrë përsipër përgjegjësi dhe mungesë e leadershipit aq të domosdoshëm, sidomos në situata të tilla, kur drejtuesit duhet marrin përsipër përgjegjësi, kur duhet marrin vendime për të cilat jo domosdoshmërisht ekziston ndonjë praktik e konsoliduar më parë. Situata të tilla kërkon iniciativë dhe vendimmarrje. Hezitimi për të vepruar dhe për të vendosur mund të shkaktojë mos veprimin i cili sjell pasoja të pa parashikueshme. Mungesa e vendimmarrjes për menaxhimin e situatës është arsyeja kryesore e vendimit për lirimin nga detyra të prefektit të qarkut Shkodër. Për të menaxhuar me efikasitet të lartë situatën e qarkut të Shkodrës, qeveria ka vendosur të ngarkojë me detyrën e koordinimit dhe drejtimit të përpjekjeve të gjitha degëve territoriale të qeverisë në këtë qark, zëvendës ministrin e Brendshëm zotin Besfort Lamallari. Krahas kësaj, zoti Lamallari do të ketë detyrën e koordinimit dhe të bashkëpunimit me kryetarët e bashkive në interes të dalje sa më të shpejt dhe sa më të lehtë nga gjendja e pandemisë. Sigurisht që komandimi i një zëvendës ministri të rëndësishëm në këtë funksion të lartë është shprehje e rëndësisë që qeveria shqiptare i kushton administrimit të gjendjes në tërësi dhe posaçërisht të gjendjes në qarkun e Shkodrës. Zoti Lamallari do të ketë në dispozicion të tij jo vetëm institucionin e prefektit dhe strukturat e degëve territoriale, por dhe gjithë kapacitetet e Ministrisë Brendshme dhe strukturave të tjera qendrore në funksion të menaxhimit sa më të mirë të situatës në Shkodër. Kam besim se drejtuesit e bashkive të qarkut do ta vlerësojnë këtë hap të rëndësishëm si shenjë përkujdesje të posaçme dhe të një vlerësimi të veçantë që qeveria dhe Ministria e Brendshme ndjejnë përballë Shkodrës dhe përballë qytetarëve të saj. Me këtë rast, dua t'ju kërkoj të gjithë drejtuesve të bashkive në qarkun e Shkodrës, gjithë drejtuesve të partive politike, intelektualëve, medias dhe gjithë atyre që Shkodrën e shohin si kryeqendrën e shumë vlerave shqiptare, që në këto momente të kalojnë në planin të dytë, shumë ndjeshmëri të vogla individuale apo partiake për të fokusuar vetëm tek Shkodra, e cila është shumë herë më rëndësishme se sa të gjitha vogëlësitë që marrin nga një herë padrejtësisht vëmendje dhe energji të mëdha. Kryeministri Rama dhe qeveria shqiptare kanë besim të plotë se zoti Lamallari do ta kryejë këtë detyrë me përgjithshmëri dhe cilësinë e lartë. Kryeministri dhe qeveria shqiptare kanë shumë plane e projekte ambicioze për Shkodrën. Për këtë nuk mungon as vizioni, as idet, as programet, as projektet, madje as dhe burimet e nevojshme. Ajo që qeverisë i nevojitet më së shumti janë partneritetet e gjëra, bashkimi i energjive më të mira të shkodranëve dhe të shqiptarëve për Shkodrën, pasi ajo është aq e madhe dhe aq e rëndësishme sa ka nevojë për kontributin e të gjithë shqiptarëve. Duke e konsideruar këtë hap si një tjetër dorë të shtrirë për bashkëpunim në shërbim të interesave më të mira të Shkodrës dhe qytetarëve të saj,
ftoj të gjithë aktorët që kanë apo ndjejnë përgjegjësi për fatet e këtij qyteti dhe këtij qarku të mbështesin dhe të bashkëpunojnë sinqerisht me zotin Lamallari në përballimin e gjendjes aktuale, por edhe për te i saj. Në të gjithën kohë, i uroj zotit Lamallari suksese në këtë sfidë të re, plot përgjegjësi, në të cilën ai ka besimin e plotë të qeverisë, besimin tim dhe mbështetjen e të gjithë institucioneve. Faleminderit.